Dejoni drešit. E, moj kru, është azoti konvensku me të onë. Po shpejt po hecës ti qaj kuft. Uaj, dhe Hafiz! Ha, qka ki? Faj! Api nolëm shtu rria, se bolu bo. Api nalë ju, api av nolëm na. Jes pe nolëm heq. Me na re ju se hajt ju te këtë juve, a? Kushike, ma mirë ju bjen me nolë shtu far belo e shtu far re. Se son e nota vitit ri, e mës në nxë vitit ri me bele. Ma keni re djallin sabi, dy veta, morë ju kuft. Kushike, me dve di shka. Qa është bo bedreni ka që i furt, qa po është rënë? Ka reja petë një ditë. A po dënë me ditë, a? Po, po, këshin, ke po du me ditë. Se ti për i furt i shbo. Po është rënë, hau qigari, këcej kanari, koshe lyp i shymet fanari. Që për fizë, balë gru e po është rishekon. Pa, për me ditë, qka është fanari? Qysh, nuk për ditë qka fanari, a? Shkymën dritat, o atë rullan. Mosëm thuj mu të rullan, se të bi labut frizurën të aprishin. Hajtë provoj ta shumë. Se pe provoj. O jam mur pasha zote. Burki. O, burki. Qka ki, qka e të rullon kështu? Hej, në cilin vit jena dodës. O, 1998. 1998? O, burki. Shka kalzaj në në stone. O, burki. Hajtë botë se kë këtë rëllop. Ehi, lumë me jone për të gëllaj gruja janë. Bleha, petë bakë ma i në tjetin vëllë. Që shpa mund mja që luse. Bëllëm breke, bëllë, leja punë. O bërë! O hajtë qinë ka janë, që dile prejte. Is, ajde, qëshirë, ka je mirë, nërë që qëndë. A po ndzeje shë? Po, bëllë, se fëtëftë është. A ne, ndzeje. Qika jo të ardhë? E di, e di. Po ndzeje të shmorete? Edhe këta e di. A pa të vje mërzia? Jo bre, jo, vesh të kalzova. E kom ditë që të boba vetë shkon se gru me kom fisni, ke besni, ke musëm të raftan. Haq, si e bob? Mija, qështetje, po po mija. A unë zere që i përnë? Po bre, bob, unë zere. Qka je nërvaz? Haq se e din ti qka jam nërvaz. Jo i shala unë nuk të mba nërvaz. Edhe ti, edhe krejt më keni bu nërvaz. Pse une qa t'ku mba? Ty t'kam thonë, të njerës e burri tem si lumir, se më vjen i nati prej tyne. Pse moj qa po t'boj une? Bollën ke bo, leqe po jam anë anën, baba lecit, po edhe ti po jam anë anën. Ja, kur gjësë të nabod e cë neve, a i shumë mirë silët me neve.
A një bol mo se përfoli me babën. Fol, mo i qeku e ki. Bol mo me hajgare. Nuk bot mirë jo dje që ka bot në shpitem. Para djali tem me mlonë si dhime. Po ti breshika jeme, s'lio sem djo zotit pa i thonë burrit tonë. E mu mërdë marë kur të ndëgjoha që ashtu, edhe u qova krejtë. Pa, se ja ku prish burnin, vala, po ma që qanë se aji nuk ka, e rehin shup loka gojës këshia. Lekit ma betë, lahile. Jo s'pelo, se një burë që i tutët gruhës edhe pshurët, aji burë tybe nuk ka. Po pshurët, a? Sa gjyna po më vika. Po tjetra ma e keqe. Sa herë të bërta sun a e shën pantal. Po këtu qa ka i thak mëra. Qysh ma i së i vjen mërë kësaj grustem. Mi kalzu babës vetë që jam pëshur. Radoj me qika jeme. El mun po bon vakike punë se dej pashkaj në banjë el mu po më pështen. Po mirë bre bob he dreqe hong për nalje pak. Se ti fotos nuk i tutësh? Jo nuk i tutë në ola, po po më dziglit. Vërë, dhe ma bën, hajde ma bën. Ku me shku? Ma tonde në sup me shku. Po ti shka ka njëherë në në një kojsh, a më zemë dërbishtin, bob. Moj qika jeme, nuk e di shka ma punë, vish kërka kullën për ma kone. Kur një sen, dy jasë për ma kone tjetër. Le, bob, ma atë kërka kullë, se shpirtin që të naj ke pru. Fiza po rrënë të nga sonte për vitria? Po rri, po qka? Ani qka do me të pregadit për dorë? Kur gjo hec du me më pregadit, jëm ardhë veç me flejtë sonte. Veç më dash. Po kalëzaj babes, pse e dhe njatën e vitje të ri? Kam bo besën shpiteme, nuk kam me pritë sonte kërkush vitin e ri. E ku janë djem? Po qka po m'interesën mu ku janë? A ku shkojna, qka bojna? As që është u manibile? E letë si ku? Aja? Aj pëmdo këtë e ka hup u dhe në malaj. Mare pëmdo këtë që të në kuhën vishë të më për cilë është aj. Ku qam ka gjithë, mu qam ka gjithë. A thrasë me dhe lecin, se marrë problemas me dhirë. Po qëfar të thirë me brehiq mutina? A petë po jam ani anën, a? Ani brethu, qka dushë që i ka jeme? Kije vla dhe din veti që shonë kje punë. Birë ma që t'ja stakë, bob, gjuma. Po, ma në që. Ka po më këshyre i fot? Odon! Që kush është? Që kesh të odon? Ma përku, ka pishe që Fiza përdej, pa pa gjesh përdej. Shqyë ma tani. Lec, nuk përdej ajo, po Lala. Jo, vala mësë më në mëna i pështjel. Nuk përdej Lala, po bija ti. A pishe që na kërtisi. A pishe? A bën me malo qikën rahat. E në shajni por dhe bonjami. E aja për ty të rëgaj që ti e ty u pëshurën, e në aspatojnë aty kur gjahish. E kja e shajni por dhe bonjami.
A krej që pas ka kalëzu bua? Po, edhe krejt. Po, pa gjë që së pas ka lonë venë kërkën, e asë të ju më orë këto. Hej! Ti shko bërë shurët e nëna jetët e baba jetë. Hajt që, ecë! A pishë e baba gjësh, i kej për i nolëte e ka bëhe, me kaste ka bëhe. Ti një zëmë baba gjësh. E pa, aja për të dërë shurën tëllëne, e ti së mujtë një përë të saj me dëru. Baj, ku që anë ka gjithë? Ku dha mërë të kutë? Lojnë, pa e për cilë tybe në lau. Kjo ka me konë të në ditën dhe shgjim temin. Katë shka në ja, ku me konë e dhënë. Ja tybe në shuva. Ja. Bob, ti me më falj, se fjet kesh. Ani qika jem, se vëllaj e ljupi. O, dhe mirë burri! O, hajte që majtë glavica! A të në saferej? Po, qështë jo, po mirë se t'ka pruzoti. A mujtë e burë? A je? Në më shvjetje, je pja. E, o, hajtë po shqe jërë dhe. U dojtë! O, hajtë në shukin dojtë! Po t'na o nuk pak. I jo, hitë. Do që shje? Ty shje? Uri me festa? Pa të minderit. Si je, haje mirë. Gjem, të dhe kom një pash, është gjoni motrës, a me kam një përqeni. Matë mirë një që e kam gjitha. Halo që a pas një njësë? Jo, që ta shpja njësëm. Gjem, a dojnë me kallëse? E kallë. E në sharkime një herë. E vore. E u pasha të sotë. Dojës nuk bën? Vetë sot vjen nona se farë të kohë marak që të kohën kur pëdel atë në internet, kësha shtrisët krej. Alla i le presëm nonën për që të kohën nga. Po, ajo është nona e me mutra këtina? Po, e mora vesh. Ani dojës, thire nonën vishë tujmë zvënuhet. Po që për thiri dojë, zvënuhet. Oj, non! Ku jeti? Po, ku jeni ju dyt? Unë e qeko morë dhe daja dhe mirë të për vitri. E bdini me të shpia se zdeshti me orë me ngukon me qdelia. Ja paskin zonë derën, a? Pa jo, bre, non, se qeko më zonë derën, biledoja u gzu shumë. Po, hajde dhe ti, knoqëm. Jo, më shpart, ju këmë thonë se si vjetë s'ko vitri, unë e zve. Që s'ko vitri? Që s'ko vitri e nohën një morë të doja, bile kje pas ka thirë atë këngatorin gjemën, edhe që e kënën atë këngën kuna të zeza që ropat me vekza. Në internet që u po që pëtë pëlqen ty shumë. Jo, mërë. Po, pasha ty. Pritni se erdha. Bob, fot, apo veni edhe ju dë? Ku më i bi? Te demire. Jo që i ka jeme, po pritaj, shko t'i dhe. Ku po pritën e? Jo s'po pritën heq, qumë kida kek. Hajde për hajrë kuft. Vish për ndruna edhe për shkojna. Qumë? Kumë? Hajde për shkojna. Po thua? Po që i s'po tham, hajde qumë. Hajde, hajde, kurë. O, Bob,
Gjithmonë po më duket që leci është unë për cilë. Jo ma i shala sa të ranuaj. Jo të ranu kërejt, valla, nën së të për të për cilë. Hajtë së gajle, moj, edhe në për cilë punë e madhe. O, ju këmë thonë një që krejt budalësht, aj, krejt budalësht. Dhe që i kaldoj në sa të shkoj shpet. U e lol, a po me t'i thonë 2-3 lofe? Po kush je bre djalti? Po t'i thonë një 2-3 lofe tani t'kallëzej. Po hajt bre thomi. Që ke qika jute, që 2-3 janë m'ka rrej me labut. Jo mari shala, ton këtë borë me rrej një grua. E lol, se ke provu t'i labutin, qka sel kjo? Një me thiza? Po jo bre bab, kur gjo nuk u kona jo 2-3 labuta m'bark ma. Lol, unë e erdha me të lutë. Thuj që i kësone, mës të mrejmo me se të labët e mës të mësjelmo. Ljargo së unë të bëjnë dhe mazi. Grykullën e dzira, unë e erdha mu anku për që i këtone, të këkshë majtërend se kjo? Jo majtërend, po unë e 5 të japë e një të njëhe. Jo, ti me gjihic, po unë e me gjihë opat e mi, 1, 2, 3, 4, 5! Hupë më si shëtë sëtë kun. Ha, qika jam, a ja bona mirë. Hajtë, bob, më skidet se ja këmë bu krytë e borë, kur më ketë ma lunga orëne. Hajde, jetësim. Hajde, bob. La drejtë që tonë. U lec, musëm shef, heq! Pse? Qysh pse? Sa te kishë si t'gru, pizën kur mësë tët, lej dof! O moj, mëllë mirë e ka. Gje, a bën me knu i kam vjetër, te se t'vjen aja motra jame non aktimipin? Bon, bon. Hajde, bra. Oh, I'm not gonna let you get away.
Ki grunë fëmin? Kanë shku doj, të doj të vetë, su kur të që gjordë jone. Po ja, që, se të di për shka për vetë. E kalon një fli, hazër që ati e gruja, jo, pre të vina dhe njerë, dhe mire ki. Dhe mire boba, tani, tani e qesë. Mire ki, doj. E, gjashtë. Hajde me. Po, hajde bo. Ku i një asë një shqinë? A më në bebo? Po, ka da. A je? Mirë, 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 mirë. Gjer, ajeni. Gjer, ajeni. O, Gjer, për te atje diktador kësh ma i madh? Që ka sa ka qëllu mëte? Këtës te, kë ke veç a gjveç? Të i ka si lorë. Gjer, kjo është baba jem, motra edhe nana. Nana? Po mare për duke të se motra. O, Gjer, të plaqin syta e vjetër për duke na? Jo, veç krasi me babën tënë, shumë e rej për duket. Paj, është gruja babës, njërë ke kemi, po, kërë mi këndë vëzhëm në ka pas këshyrë fërte, që ashtu pëjtojmë nëmë. A gja gjemë, ma mirë bjerë një anisë që asaj kongës e të me knudin, e më staj ma djetë e duna. E, nëmë, e gatonë, gjithë rani një ke ditë. Drejtë, apo që është dojë, edhe të imotën një mëjë. Që ato që e patëm lafë ma herë, flinë e kreti ka po hazër gruja. U kryu, u kryu. U kryu. Shumë dhe të e qa për kritet. Tom di shka, Gjim, se do remi. Balla. Hajde të remi. Që doj? Qysh? Që? Bof, mirë. Që doj? Doj, që doj? Që le? A gjithë Gjim? Na fanje që shtu? E, mirë. Hajde, hajde no. Që dhe të një pia? Fakti. Për cilë dhe vëllo? Bo batalon që tu. Bo qatë të, edhe to për qatë që tu. Pa hjeki që ta pak? Po hjeki që dion. Që? Që? E që ta shma mirje. Që ta shgjem kresja. Kona atë kongën, ndrë të zeza, që në opat me mbeksa. Kongë më palidhje ty beko. Se kur marë kur t'je konë? Që kryj t'a që gjimë? Se që ashtë në nëma përë? Po shumë i mëre se hojë në botë mëre zotë një vërë. A heshti në zotë, ja ho qa më t'ime, me të heshti në shumë. Në bërë gjërë njënë, njëmi një kosh. Poja koj dhe njërë, koj mos
що моє груше не сердеться. Бле, житло кондока чи дійця ж тим порцію? Позива. А подельні аж ті і я печат є? Позай, а може бути? Не радую. Në cilin vet, pësa po menan që jënë bobë budolla, vitit 2024. Shumë mirë, hajde gëzuar, bro! Hajde gëzuar, bro, hajde gëzuar! Hajde gëzuar, hajde gëzuar! Hajde gëzuar, do më shu që që pështuve! Bo shajë, gjëre rusi! Pëse djoli e ma ti e kon me alti, ja? Po, la, unë e kesh, pëse ma mu e regutën? Për i notit në nëstone! Ani, bro, hajt pije! Se ja pine ku... Nos, nos!